Qytetarët Durrësak të mbështetur nga shoqëria civile protestuan para kullës veneciane në vendin ku po zbatohet projekti për Velierën. Protestuesit thonë se ky ndërtim po shkatron rënojat arkeologjike të qytetit, pasi muri rrethues i Durrësit antik, ndërtimi i shekullit të 5 para erës sonë, kalon pikërisht në vendin ku mbahen punimet. Prej ditësh këtu janë bërë gërmime ku kanë dalë dhe arkeologjia në shesh, por kryetari bashkisë ka betonizuar. Muri kalasi që shikoni po betonizohet. Tu bëhet një gërmim për të ngritur një objekt, për të lënë shenjë gjonjeri i madh i një qyteti në një kohë të caktuar, sepse nuk është e domosdoshme që ky objekt të ri si hije nën këtë torre që është me vlerë historike, arkeologjike, turistike, kulturore. Protestues vesh përgjigjur kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako, i cili pohoi se muri rrethues për të cilin bëhet fjalë, gjendet poshtë gërmimeve që po kryen për ndërtimin e Velierës. Gërmimet tona në atë zonë, në të cilët ndodhet muri rrethues i qytetit, i cili është në një thellësi afro 1 metër e gjysëm, nuk ka realizuar gërmime. Jemi në 40-50 cm gërmim. Pra muri ndodhet poshtë gërmimeve tona. Projekti për Velierën e Durrësit kushton rreth 6 milion dollar dhe parashikon ndërtimin në një strukture në formë vele me sipërfaqe 2000 metra katror, si edhe sheshin përreth saj me sipërfaqe 12000 metra katror. Pas protestës qytetarët depozituan në prokurori një kallëzim penal për kryebashkiakun për shkatrim të vlerave arkeologjike.